Kanë nevojë, por kjo treg i huaj nuk është i tyne. Tu s'len Trakovici. Ja, na s'jemi në liri, alo. Pse? Zoti Aqef, po flasim pas ton këtyne viteve që ti ke kalu në treg, po flasim për një gjendje që nuk është hiq e mirë në tregun e juve që ju jeni këtu për çdo ditë. Pse mbeti në këtë gjendje? Lostra, shi që pikon, diell që juve ju përblën e shumë faktorë të tjerë. A kanë premtu e se kanë bo? Premtime ka sa dush, punë s'kryet asnjë, edhe njerëzit që premtojnë kur punë në kryet. Po gjithë vesh premtime edhe ne jemi vetë aty ku jemi konë. Para vitit 2000, s'ka pas, u konë shumë thjesht, dhe ne kemi ndërtu vetë, kemi bo qështu sa më s'më në këshiu, dhe tjetër sen s'ka për gjë. Këta premtime bojnë rreth fushatave, rreth interesave të veta, edhe në fund jesëm në ata që ku jemi konë. Sa ju dëmton juve, po të thëmë si biznes kështu, një gjendje e tillë? Po menoj, kur të vinë myshteria dhe dojnë që ti me punu diçka, sa ta ndalë punën ty, zoti Aqef kje? Po ajo s'muj me thonë që na ndalë punën, se na s'kemi edhe aq myshteri, kemi Troll kalimtar, shumë base. Shumë troll janë edhe shumë. Ne kemi myshterin që kemi të vjetër, se për ndryshe s'ka për gjë. E trive s'ka myshteri. Është njerëz të vjetër që na dinë se ku jemi, tek jemi. Edhe ju njohin ndoshta. Na njohin si mjeshtër, si punëtor i rregullt, edhe me që ata jetojnë. Po dhe. Sa herë ka qenë kryetari aktuale që është hala apet kandidat për kryetar komune, që të më ju premtu që ka me rregullu pullazin e tregut? Hiç asnjëherë. Ja, i me konë u konë, ka premtu. Kur u donë para zgjedhjeve. Po de? Para se mu bu kryetar. E në qëto zgjedhje, a u konë që për të mu bu apet? Ja. A nuk e leni? Po s'ka çka vjen se s'ka këto njerëz. Në kretë 10-15 tregtarëve, si jemi jetë më shumë. Po dhe po... Që e rrugë, që kjo rrugë edhe në fund, s'ka. Po të pak të më jam ndërtu një treg më më të mirë? Se s'mund me ndërtu, se kjo është treg i premtime bojnë, por kjo treg i huaj nuk është i tyne. Tu s'len Trakovici. Trakovici ka qitë për mi vete atë pjesën e poshtme, edhe këtyne veç ju thot, ju lutë na mos më prekni. Që kjo është mendimi e, do më thonë? Po, që kjo mendimi jam që ata që ashtu kanë bo. A mos sot jena në liri bre, 2025, la? Jo, na s'jemi në liri, alo. Pse? Po që s'kemi tokë për mi veti, s'kemi shtëpi për mi veti. Jemi njerëz pa njerëz, mas pari, që nuk kemi as, s'kem as tapi të shtëpijave, të tokave tona, lemo tregjeve, të adjune të shteteve të saj. Është sen që nuk kanë punu këta për me pas në sot këta. Këta s'kanë punu e themelimet e shtetit mi bo. Në fillim, me formu shtetin si duhet, mos me ra në korupcion, po me formu për popull. Popull si mos punojnë për popull, s'u më kur gjo. Krejt udhëheqësat punojnë për veti, për popull s'punojnë. Qysh bohet të ne? S'ka qysh bohet. Trajkoviqi sa i thjesht të konë, sa njeri i keq u konë, vitet 90 e ka qitë për me veti që atë pjesën që ti po shqohër. E po thotë që hala është. Alo, ai merr pore për ty më? E është. Për ata këta dhe s'unë ndreqin. Ta veç premtime bojnë, se s'ka ku janë gjetë.